Ndëruar të rishikues mirë mrema. Jam në studiu me gëzëtaj në Ardhan Orgja për bizitura për disa njërjet fundit të janë të natyres së krimit të cilit për këti javë i jemi pak borç, shkak se jemi marrë me dy të tematika të tjera të nëzitha të cilit i kemi konsideruar si të tila. E... Pas si të mbarëm e Zotin Orgjë, do të jemë në pjesën e, e dytë të emisionit me një, një njarje të habitshme që ka ndohë, të habitshme për në përgjësie, jo në Shqipëri, se në Shqipëri nuk ka gjire të habitshme, kanë raur dhe përgojuar, apo shë mund të sejmë i të gjitha, princin, princin ton, princin lega. Do të jemi për këtë pjesë, me të shtuar të tjerë dhe cilët kanë, do të nësë jelin gjera besoj shumë interesante. Në pjesën e tretë, ne do të jemi me Gjyqi Beleri ka përfunduar, a i ka marit dënim për e dy vjetës, dhe ne do të temi aty, do të përpikemi të temi të sjelim me që prova ka patur uh, gjukatat që kanë britur në këtë përfundim, në këtë konkluzion, në këtë vendim. Uh, duke patur mendime diverse të ndryshme, si që ndodhë rëndom në emisionin tonë. Zotë Jorgja, mirë mbrema. Pariminderit. Më them që të filloj me të parin, ish oficeri, në këtu në kem fëllu shpesh për njeri like të rëndësishën të botës krimit, Gëzim Qela, ju keni një shpesh, më kujtohet mua në disa për emisioneve tona, ish oficeri Forëseve Speciale, Gëzim Qela, i njërën ndryshe si baroni i drogës, është ekstraduar nga Kosova në Tiran. Për qëfar akuzohet Gëzim Qela, le ta sjedhim si edhe një Uh, në fakt, uh, ditën e sotme, uh, u ekstradua nga Kosova. Uh, Gzim është arrestuar në, në uh, fshatin Dardani pram Ferizajc, në datën nëndë djetorë uh, në shqeqërin e dy femrave nga Shqipëria dhe të një uh, shtetasit Kosovës, në banesën e ati që nëronte, nërkoj që ishte në kërkim Shqipëri, në fakta e ka qënë për i kodë gjatë në kërkim Shqipëri, dhe mm, e qanda ajo që i bënte Ja, i kryoj një aureol pa përshmëri apo një mitës gëzim qeles, është për fakti që edhe pse ka qenë për një kote gjatë në kërkima, i ka vazhduar të qëndërë në Shqipëri, të ketë aktivitetës, të bëj biznes, të ketë shumë reputacion në zonë në ku qëndërën, të këtë lidhjet forta, uh, lidhje me agjensit e së bëtemi të demit, ligjit, ma dhe dhe lidhjet politike. Tjetë i përfshirë në fushata politike, pra të gjitha këto e bënë në kompleks, e bënë atë të, të ishte një personaj shumë rëndësishme. Në fakt, karjera e ti është shumë e gjatë, është nga, uh, si mund të temë nga ta që mund të shuhen edhe themelus të ati që sot një si krimi organizua në Shqipëri. Ka një historik uh, që në bazë viteve në dhjetë, a i ka qënë pjestari i forcave uh, speciale të policisë shqiptare, ka punuar si pjesë e policisë shqiptare, ka qënë shëqërus, ka punuar edhe në policisë kriminale, ka qënë shëqërus i titularve të rëndësishëm të policisë, pra gjithë kohës ka qenë polici. Në kohën Bëhet Bajtë fjallë, pra, që sës... ka qenë që bas në basë dhjetës, edhe në kohën kërë ka qenë partijet Demokratike në në poshtetë filmishë, ka qenë pjesari forësarës speciale, dhe ka vazhduar pas taj mbrapa të jetë polici dhe në kohën e qeverisjeve të majta në basë në dhjetës shtatës. Në basë në dhjetës shtatës, pra nga, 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 nga historitë ati filloj nga filimit dhe viteve 2000, me uh, autoritetet shqiptare, sepse Italia ishë akuzuar për njëjarje që ka ndodhur gjatë viteve në vjet, djetë, ma djetë të jeshtë akuzuar për kërim të, të një grupi të strukturuar kriminal me qëllim trafikun e prostitucionit dhe uh, kanë qenë të akuzuar për vrasen e ty karabinjereve. Në një përplasje që ka ndodhur mes pjestarve të grupit dhe dy pjestarve të policisë uh, ushtaraki italiane, karabinjerisë. Dhe uh, në Shqipëri është arrestuar fillimisht për logaritë të palës italiane, Uh, pritë në atëherë pritën faktit të kishtë një dënim të rëndë për lugaritë të ti, uh, a i ka sh... dhe uh, a i shpërpjeku të, të pengoj ekstradimin në drejtë Italisë, a uh, kujtoj e emri baroni drogës që përdojë dhe sot, e kemi, do më thënë një është baroni drogës, a një më... kjo është baroni drogës, vërtet të... Në atë kjo është a këtë po shpjeku, për... në konë që i kemi vënd të... Emër? Nuk ishte shumë baron të, të më dhejtë. Dhe jo, dhe të kënë nëftë, se na duhet titlu i faqes parë. Dhe të gjitha akuzat që kishte ky, ishin titujt që shkonin të shkondin, kepa që shapsira për të vënd titullin i faqe pari ishte e vogël. Dhe të gjithë akuzat që kishte ky, ishin të gjata, nuk ishte asë gjithë që shkonin të shkurt. Por e, e vetëmja akuzë që ky nuk kishte në të momente, ishte pikërish trafiku i drogës. Dhe duke sigur neja parashkuram atë që do t'i ndothë. Thashe akuzoj për prostitucion, akuzoj për pismarë organizatë të kriminale, uh, uh, armbajtje... Uh, por droga atërën që filesat e filesat Por në atë kohë e... sepse ishte filesat. Dhe uh, atërë ju vu titlu i baroni drogës, sepse kujtoj që si akoma, më ka pasë të proces gjysorë në atë kohë, sepse u përdojë e i këti në një fushat ku duhet zhidhej kërëministri i majtës, dhe ma e mëndë që ishin tre kandidat për kërëministrën në atë kohë, ka qenë Zoti Fino, Indiri Zoti Fino, Arben Malaj dhe Ilir Meta. Dhe, dhe uh, kë uh, u përmën dhe e mëri këti si i përfshirë në atë kohë, për shkakt lidhjeve që mund të kishte patur, por ajo që është faktër që edhe pse kë u dënua, arriti të liroj nga burgu, mos uh, Mosgaboj ka qenë viti 2003 ose 2004, sepse kë arriti të siguronte një epikriz dhe pasaj uh, uh, ekspertiza mjekësore të cilat provonin që ky rrezikon të jetën nëse që nërëtë në burg, pasi vante nga një sëmundje shumë e rëndë dhe pashërushme. Në fakt, a i doli nga burgë në Shqipëri, për këtë i gjë, pra për shkak se ishte për i vërteta, po. E rand, dhe uh, mbasi doli nga Shqipëria, u larguan në Turqi dhe u arraston në Turqi dhe bëri Burg në Turqi. Pra, si që i zmonë dhe? Sigurisht. Desas, <laughs> dhe është dhe sot dhe vazhdojmë. Uh, u arrestuan në Turqi për trafik heroine, aty fillon në historie ati, u uh, kreu dënimi në Turqi, u uh, ekstradoa, pra usodhë uh, në Turqia në Shqipëri, uh, ka qëndruar pa kopa pa u shpallë në kërkim, se me njëherë u shpallë në kërkim, dhe rasi fundit, kur emri ti, dhvim të këgjarët e fundit, ki përësysh që gëzim qela është në... Pra, uh, fusha e tjeve primit ka qenë kërësisht zona e përshkuqjes uh, kurbinit, pra rreth kurbinit, lezhë dhe në kërë qytetë në të tjera. Uh, është njeri me reputacion shumë të fort në zonën e vetë, me lidhje shumë të forta, unë baj një pjesë në minu të kosë në uh, gjenim në uh, të dretori e policisë të aty kapacitet, për balë dretorisë policisë, me ka patu shumë njojë në struktura policora edhe, edhe prej të shkuarë që ka patu si uh, ishpjestar policie, është njëri me shumë dikim në, në zonë dhe kjo e bënda atë që të ishe i vështi për t'u kapur, por gjatë një operacioni të kryer në 15 gusht të vitit kaluar, ka qenë një operacion në të cilin kanë marë pjesë, autoritetet e, e antidrog amerikane DEA, e, shërbimit e, policore e, italiane, në dje përfshirët antimafe italiane, Frontex, e, një agjensi tjetër që mërët me monitorimin e hapsira vidjetare, është përfshirë autoritetet malazese, sepse ka qenë një operacioni gjatë, dhe uh, gjatë ati operacioni u gjetë një velire në momenti që po e shkëmbimi, pra velirea ishte në, në përdorim nga dy shtetas uh, Ukrajinas, të cilët e kishin marrë velirën në, kishin shkua me velirën në Malin dhe ishin këtyrë për në Shqipëri, së duket po bëjë shkëmbimi lënës narkotike në detë, sepse ishin dy gomone, dhe kjo ka qenë Ju më gjithmonë kjo është ndjekje nga ajri, nga helikopter, me mjetet e tare, ka qenë misioni Interforce, Guardia di Finanza italiane, pra ka qenë operacion shumë i gjerë ndërkombëtar. Dhe në atë kohë edhe ne këtu e kemi nxjerr, bëj fjalë edhe pse sot nuk ka dalë një shifre saktë sipas agjensive tona, në informacionin që në, kemi mundur të mbledhim në atë kohë rezultonte që po bëj një ë shkëmbim ngarkese prej 2.5 ton heroin, nga Turqia vjen heroina, ande vjen te Vlera. Pra, dhe kryesisht ku ka qenë specializuar, edhe më përpara i është kapur laborator në Fushkuqe, kryesisht për ë uh, për e heroinës dhe pastaj është futur edhe te trafiku i kokainës. Dhe lidhjet e forta të Gzimçelës kanë qenë sidomos në Kosovë, ku ai ka pasur bashkëpunëtor shumë të fortë. ë uh, por ë uh, rëndësia e dhe peshe ati specifike ka qene madhe në trafiku në heroinës që vinte nga Afganistanit drejt bashkimit e Europian dhe pëse me kalimin e kohës a ju përfshidhe në trafiku në kokainës. Kanabisi në këto, kanabisi duke si një krim ordinerë tani, nuk është me një krim që vlenë më të po, është, është një krim që ka dominuar e kodë gjatë. Gjatë operacionit që u titullua flak në detë, Velleria u doqë, ata Ukrajinasit i vun zjarin Vellieres, që mos kapi nga autoritetet tona, uh, Kirill uh, Ponomarenko dhe Konstantin Bjellon ka qenë dy shtetasit nga uh, Ukraina, të cilët uh, u kapën në dec, Vellieres u dojsh, një nga gomonët po ashtu dojsh, uh, u kap njësas si paraje dhe i oficer policie, i policisë shqiptare nërko në, uh, në tokë, më mbrapa në datën mos gaboj në, në nëntetor, u bëj një operacion i dytë dhe aty u arrestua i shefi i komisariatit uh, kurbinit, uh, Dritan Metaj, në të kohë ishte në dëtyrë, shefi komisariatit, i cili rezultoj që ishte një lidhja afert, dhe në uh, pjesë të mirë të rastëve rezulton të që ti ishte dhe shoferi që e kalon të këtë person që ishte në kërkim në këzim Dhe në basë kësaj, u shpalë në kërkim, uh, arrestimi ti u bë duke shkëmbjur e formacion politikosovare në datën 9 vjetor, dhe nga 9 vjetori, uh, deri sot, autoritetet për së vendosën për ekstradimin dhe tashmë, basë një kohet të gjatë, gëzim qela do t'i nështrojt një proces i gjysor dhe një jetimi që është duke kërë nga spaku, besoj këtë radhë do jetë një proces shumë i vështirë për të që të, të, të kalohet. Po, ka ka në Atere, për të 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 në cilin forës politike do të pysin, sepse pjesëve të e njëzve të bandave apo të të kse në tyre kanë qenë shpesht për fshira në fushatat elektorale dhe që kanë dikuar fort me njërën apo me tjetërën pali. Ndërkohë një miku u në, uh -huh. i cili shpesh është i fëtuar dhe në emisionin tonë, mundës ishtë pjute, zotin Hoxha, thotë, nëse ky ka lidhje politik, me politikën qeverisëse, me elitën e politikës qeverisëse, dhe apritit të jaresimit të këtë lidhje me etimet spakut, ndaj politikanës korruptuar të përfshinë në të arritë E para është kjo e fushatës. Si Atere, fillojmë së pari, shiko. Ose për i përgjim për që i bënë, me gjithë më, si themë prognozësit bëronë, këtu e qartë që Gzim Qela nuk është njeri që këthe bashkëmëtori drejtsisë. Nuk është njeri raur me vaj e u uthën. Ky nuk bëhet pendit atë. Nuk është se kam e, në një shpresë, më di kam zero shpresë që autoritetet ona çfarë do që të përdorin ndaj tim mund ta thyej. Në të cilën nuk është njeriu që bëhet i nuk penduar. Kuj, nuk është ky, nuk është ky njeriu që bëhet pendit. Po, ke një njeri që thash një fëmir policin, një fëmir botën e krimit, një fëmir linja ndërkombëtare të trafikut, një njeri që ka pas laborator Uh, ma dim baj mënd së një operacion nëse kujton, ishë Ministrë e Bërqëm se mi të ahiri me ata të renejës mbrapa me maska, këto në operacion një ma, laboratori shë pikërish të kë i gëzim qeles. Një se laboratori tjetër u kap në... Se gëzim ka qenë në rrasë të tjera, se mos trafikut të heroizë dhe kokainës. Pra, kë nuk është një personaj që mund përbër... A di dish, shumë kë, pa tjetër. Mbaj baj një rrasë, kë ka patur një uh, uh, vaki, ka ndruar jetë mos gaboj nëna në e ti, ndërko ishte në kërkim dhe në atë varim mund të qenë bitë 3.000 vetë, dhe kjo vetë. Pra, një nga persona më të kërkuar në Shqipëri, në varim ceremonia e ka qenë ceremoni gjigande, më kisha parë dhe atyre për masave. Zona e, e veprimit të vizim të qeles ka qenë fushkuqa, Por, ata e kishen kërqytet në pjesën më të malë dhe të kohës, dhe dhe që, edhe, pra, uh, si të them, miti i gzimqelës në rrë për këti fakti se edhe pse zyrtarisht ishte në kërkim, realisht ai ishte i lirë dhe jetonte në Shqipëri, nuk se i, i largohej në Shqipëri. Përveç në fund kur e, disa operacione ndërkombëtare detyruan ato që dilën në territorin e Kosovës. Dhe unë besoj ka dalë në Kosovë me idenë që shafur dhe të lëvizi të hyje të dal. Ë, prandaj përdoren shpesh Kosova. Ata që rrin në Kosovë janë ata që s'doan të largohen nga Shqipëria, por e përdorin atë. Tani vite pjesa tjetër. Të të Gzim ka qenë i rëndësishëm dhe i faktor i rëndësishëm në fushatat elektorale atje. Unë kam gjithë të kaluarën imajën ku mjetet e gëzim apo të njëzë e gëzim kanë që me flamuj, uh, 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 a i përpichin që të kryon të interferens ose lidhje kërësisht me uh, forcën që ishte në pushtet. Vetëm vetëm për të kryoar letësira uh, që të vazhdojnë të aktivitetin vetë. Nga nga tjetër, kështë një aftësi uh, uh, si të mbres lënëse uh, korruptuse. Uh, kishte shumë uh, impakt të uh, zyrtarët e shtetit, të zyrtarët uh, e uh, policisë, të prokurorët, uh, të gjyqtarë. Pra, ishte një njëri që kishte uh, shumë ndikim, ta shishe jaftë korruptonte, duke u fuqizuar ekonomikisht, e kishte metë, dhe me të letë ta bëndë të këtë gjë. Në fërshatë elektorale, e i përpi që i ti ishte me, dhe kishte i nuhatë i gudja interesante, me atë që fitonte. të, uh? mundohej ta bënte këtë gjë dhe të krijonte lidhje me ata që është në pushtet. Gjatkohës që ka qenë Partia Demokratike, Gzim Çela, ka pasur një afër dy palëve kështu. Ai nuk ka patur, ai nuk ka patur tabu. Nuk ishte bindje. As i majtas i djathtë. Nuk ishte bindje, po eri mendjer të por, eri djathtë. Por ai ka patur miqësi me politikan më të rëndësishëm të vendit, qoftë duke i takuar personalisht, thashë e kam xhirën para se s'do të kthehem i bëj fillojmë misionin nga e para, por nuk mund të bësh një njerëj i rëndësishëm me këtë lloj Uh, si te aureole që kishte uh, gëzincela, pa patur lidhje politike, dhe pa korruptuar agjensit të zbatim i ligjit. Kjo nuk është një praktik që po e shpikin shqiptarë, që nërëthjeshtë po e mësojnë dhe po e adoptojnë, po kjo është një praktik uh, uh, botërore tash. Prat, të shqiptarë. Pra të gjithataj që arhinë në nivellet të larta, dhe që nuk kapen, dhe që gjenerojnë para dhe që të vendosin fatin në zjedhje, pra në zonë nuk veproj, janë pikërishë personazhe të tila që kanë lidhje politike. Por si shtash, do t'ishte një super bingo për mua, nëse spaku do arrinte ta binte një personazhe, si të politika, të gonde, të regonde, <coughs> uh, uh, jo që logarizm që a ja ishte një njëri me shumë lidhje të forë, ta thash, ka veproj në zonën fushkuqës, a ndër nga vinte dhe Ervis Martinaj, pra ishin një zonë, uh, ishin operator shumë të fuqishëm në Po asë një herë ata nuk kanë patur probleme me një tjetë, ose tjenë për plasur, se temë i kanë respektuar ato hapsira dhe se cili ka para aktivitetin në fushën e vetë. Gjise si, është shumë interesante si do të shkojë procesi, është spaku do të tentojë këtë rathë bëj dhe identifikim të pasurive dhe të aseteve të ti, por thashe njëherë, gzim qela nuk është një njëri që uh, uh, bje kolaj dhe, dhe, dhe do zotë kolaj. Do tjetë të rathë një betej e dhe mbetet a shojmë se si do të ndodhë. Ajo që binte në sësot, ishte fakti që uh, Ministrija e Brënçme ishe kujdesur që ta filmon të e mirë kure menin në në uh, doganën e morinit në, në kukës, por e shëqëroni me tre mjetet blinduara, pra duke që donëte që t'ja merte dhe një pjesë të lafdis ka të kapjes e një personi uh, të këti nivelli. Besoj që në, në burg mund t'jetë nga aktualisht, në burgjët shqiptar mund tjetë jetë tek 5 uh, uh, persona më të rëndësishëm që ndodhën sot në burgjët. 5 persona më të rëndësishëm që ndodhen në qarsitorit deri sot. në Të renditja mund të i më lartë, por tek këta 5 janë. Është njëri okay. në shumë. Zoti Hoxha, le të kalojmë një moment të, që mendoj ka qenë i rëndësishëm, po është i rëndësishëm në Shqipëri edhe për shkak të pozicionimeve të politikës apo edhe të vet ne kemi folur për Fredi Beleri stricin e ndanë e ndronë në rejtje, pra Fredi Belleri dhe e shkuar e ti. Në pjesën e të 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 këtë emisionën, dhe s'klasë për dënimin aktual, me të tjerë tëftuar, por unë duhet të ndale me ty konkretisht, sepse ka patru një përplasje, sidomos në emisionin tonë, për të shkuar në Bellerit. Unë, pse unë i kam bashkuar, i kam bashkuar e, në emisionin tonë, të eshkuar është jeta jonë, pa të të ne, ne, ne nuk jemi. E kupton, nuk e kështojmë. Dhe unë i kam bashkuar, që jo vetëm për këtë shkak, por dhe për shkakun se sito mos politikani, njeri u i kje meret me, me, me politikën, e shkuar është shumë rëndësishme për ti, për te. Njeri u i kje meret me, shtet, me shtetin, me zyrat e ti, me zyrat e rëndësishme ti, është shumë e rëndësishme. Ka një përpike për të veçuar këtë sot, për të ndarë, që ndodhë sot me dë djeshme në tjetë gjithë, por në asinu e kemi bërë me qëllim në emisionin tonë. Ne i kemi bashkuar gjithë e gjerat për të edhur më shumë dritë të që ndodhë në vëndin tonë me personaje të kësaj natyre. Si shvizun ato bota që në rethonë, politika e brendshme me këtu, mazheranca sot, mazheranca e djeshme, opozita e sotme, cila është kandidati saj, a i në i marë dhe fitoj zjedjet e i marës, por dhe fëshinjë tanë të cilët kanë qenë me në një luftë të, të vazhdushme. Ju vazhdimisht jeni, keni keni fëtuar tu për të treguar dhe për të folur për çka dini dhe konkluzionet që ju keni patur në këtë pikë pamje. Tani, tani a ju dënuar dhe ne mund të flasim gjersisht edhe për të kaluar në ti, Këtuan, sepse në fund të fundit ne nuk nuk është ndikojmë tani, he, pas të i dënimi. Avokatët e ti, e Belerit Zoti Hoxha, pretendojnë që aji nuk ka qenë i dënuar më parë dhe ka një dëshmi të pastrët penaliteti. A ka qenë Beleri i dënuar më parë, sepse ndoshtë adhe ju një shkak për këtë, për qëka ju kini thënë, është dhe një gjyqë ju kini me, me, me Beleri. A është i dënuar më parë? A tere, për shkak të uh, uh, elementve apo të informacioneve që ne kemi publikuar në këto studio, apo dhe të qëndrimi që kemi mbajtur, Unë jam uh, kalzuar tre herë penalisht në gjukatën penale uh, nga bejlirit dhe avokatët e ti. Dy nga proceset tashme janë pushuar. Më uh, shë një procesi tretë. Dhe bejlirit shë përpikur të shpizuaj shumë të padi edhe për të paralizuar, pra si të temë për të në, për të në uh, trëmbur, uh, që të mos flisim më, uh, sepse me ndonë dhe që ndikonim ndaj procesi që po zhvilluaj. Ndërko, e, ka njoftuar redaksi kolektë mi që mos bini në gratskën e, e, e informacionën vë gjenëzirë gazetarë. Dhe, dhe për e, ne kishte e diqka dhe e, ma dje... ka informuar për emisionin tonë, por nuk shumë pra me me të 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 me të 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 ata të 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 ma ekzemplare, dhe në gjdo studio, dhe të jetë bërë në një shqiptari, sa një ishë bërë bejleri. një mbrojtje politike, penale, në gjitha forma. Për, për të dushmuar që ne kemi të bëjmë, ba ka shkuar puna që është vendosur si kusht që nëse bejleri dënohet, këj vënd nuk është demokratik. A thua ti se para se të më të jipë vëndimi, ne ishëm i vënd demokratik dhe po të dënohet bejlerin, si shimë demokratik. Nëse Belezi shkele dhe i dhunohen të drejta dhe lirit e njëriut në Shqipëri, atër e Shqiptarve u dhunohen për ditë, në këto 30 vjetë. Jemi të kjartë të pikë, sepse dimë që ka ndohë në këto 30 vjetë dhe me pretendime dhe. Vim, vim të pjesë atitër. Shiko, Belezi më si person nuk më intereson fare dhe të s'ka më të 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 Shiko, si, si, si të dhe, të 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 se njënë shumë atë të gëzim si sa po të Nuk u bë, ka që nëndësishëm, se ishte një politikan i zoti i cili paracit një program një himar dhe elektorati himarës pate këtë tribunin i cili do vinte dhe do vendoste do ndëshkonte të padricit atje a i zbën do të e pronat se vendimit i mirë kërminisë në Shqipëris dhe ne e dim dhe gjdo dritë shkurëtër a, që e thotë pasim e plerave ka a, i këto gjërat që a, a, kërëtari bashkisë i marë nuk ka asnjë një do ka qënë Vasil Bolano atje dhe ne e dim se të shbëri tani vind pjesa tjetër Pse Bileri u këthuje në një fenomen, dhe fenomenin Bileri ishe rezikshëm, dhe pse sot e vendosi Shqipëri në këtë situatë. Pra Shqipëria sot është në që nga Departamentin Shtetit, e dere në Kancelarit e Bashkimit Europian, është në presion nga autoritetet greke. Por në ndryshë nga e shkuara, Shqipëria ja ka dalë të radhë, dhe unë besoj që më alatë më të mdhejnë të historikë kanë që qënë shtetë bashkuarët Amerikës. Nëse zdo tishin Amerikanët, të jema historinë të pestve, i arrestoj Berisha me vrull, po Amerikanët... Po, edhe Evropianët. Dhe. dhe ata dollën. Pra, pra, Bejleri dhe uh, atë që për të tha dhe avokati, më zga bojmë brëma, i tha që ama ka të censurar emisionin, po se di tjetë censurar emisionin, nuk e di nëse... Jo, nuk është e, nuk e, e dhe ne nuk kemi dhe nasi për gjithje, ama së këtë problem, nuk uh, mua dikush më ka thënë këtu për një, që ishe një problem dhe unë kam thënë që unë duke qenë kam qenë përfejtësusi i gazetarve, një që qenë dhe shumë kohë, dhe unë e ditë që është interpretimi etik apo interpretimi ligjore një problemi dhe nësë kemi bërë asë njërë, asë një gabim. Unë edhe kur kam thënë gjera këtu, jam referuar për shëmë dhe gjera që mund të jenë të ashë përëndaj ti, jam uh, uh, referuar liderit opozitës sot, që është Sari Berisha, apo njërëzit të tjerë. Ose që kam ditur unë vetë, nëse kam ditur, kam mundur të i themë. Ta një pjotja është, pra, a ka qenë Beleri no. dënuar më parë? Pra, uh, uh, beleri, pra u këshyë në këtë U të se unë zdo të merë me përqesin, në që ndikë. Kjartë, kjartë. Përqesin do merë më. Që për spaku, dhe unë kam shumë. Jo, jo, nuk... dhe, dhe unë kam shumë ankesa për spahu. Por, vetëm bejleri nuk du të ketë për mua, mm. nuk du të ketë shumë ankesa për spahu. Dhe unë këtu hylli kam dy vendime. Të dënuar i kërë. Ke... Këto janë vendime, këdë... që spahu, këmaja kërë spaku, spaku mm -hmm. ka shkuar në gjukatën speciale dhe i ka kërkuar të pushoj akuzën ndaj bejlerit për n mbas një muaj bëhen fix 30 vjet. Nga vrasja e dëshmorëve të atë. Po spaku më spaku e ka pushuar. Prokuria për krimet e rënda e rihapi çështjen. Çfarë viti? E, e rihapi në vitin 2019. Po e rihapi. Dhe ajo çështje që rihap, atëre, mbi bazë dhe të materialeve që kam nxjerrur gjatë 20 viteve të fundit, nga prokuria për krimet e rënda u çuan në spak sepse pushoi prokuria krimet e rënda, u krya spaku dhe spaku, jo vetëm që nuk hetoi, jo vetëm së të athiri minimalisme të jepni në gjë, se kemi zbuluar gjë të tjera, por i ra shkurt, vajtë në gjukatë speciale dhe varosi përfundimisht historin e masakrës për shkëpis. Ajo plaka, që është e... Pra, e kam byllur spaku. E kam, spaku ka vajtë në gjukatën speciale dhe gjukatën speciale ka marrëvendim. Në datën, në datën gjasht dhjetor, 2021, Vendimi i numër 79. Edhe e interesante është Zhylli që këtë vendim e ka marrë njëti gjyqtar që ka drejtuar procesin që u dënua u dënua Beleri tani. Kjell. Pra, gjyqtari Erion Çela ka pushuar çështjen e masakrës së peshkëpis për Belerin dhe 18 personat. Dhe ajo çështje është që e varrosur. Ka shkuar në gjykatën e apelit. Gjykatën speciale. Njëri nga këta 19 e çoi atje dhe poshtu dhe gjukata apelit në datën e, 7 prill të viti 2022 me vendimin nëmër 60 ka marrë vendimin për të pushuar për fundi mi qështje. Të gjova një nga përfajtësusit e bejleri dje, i cili tha e tha ata e pushuan, tha po ata dhe lanë një kleçk. Ore, mos do një flet lavdërimi këtu, apo dëmë shpërblim. Ta një vim të pjytja është i dënuar bejleri. Po, bejleri është i dënuar, deri ta është i dënuar, pra pa vendimin e fundit, se unë zdo merë me të, pa, pa. pa këtë vendim, është i dënuar tre herë, është i dënuar në Greqi, është i arrestuar në datën 19 mars të vitit 1995, është kapur në vëndin e qajtër Hani Delvinajqit, duke lëvizur në, me dy automjetë, pra në automjetin ishë 7 persona, ishtë komando e famshme që do së mëte repartin e reparti Longos. Longos, po se këtu vim të do të theksojnë pak më mbrapa. Dhe Beleri aty ka qënë në makin me një shtetas Mario Kutula nga me origin nga Himara dhe me një shtetas grek ishtë pjesari forësër speciale greke. Në makinën që ata lëvisni, u janë kapur gjasht ka dhe dy pistoleta tokarev, apo të të, si që një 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 përputheshin me armët që na i kishin rrëmbyer një vit më parë në repartin e peshkëpis. Një Kalashnikov që është marrë në atë repart u gjet te makina tjetër. Pra kur është goditur reparti i peshkëpis, që është ky ky është reparti, dhe ai pllakati atje, ky është reparti i braktisur atje, ku losin lopët atje se s'ka ngel gjë, Dhe ne, unë yes. e kam të reguar dhe këtu, sa kujdeshme dhe për dëshmorët. Po, po, po. Njeri la fëmite tim, tjetëri ka i po i shambet shpija, e ka gjithë familje njashë, se s'ka ngell njeri aty. A i Arsen Gjinë është vrarë 17 vjetë, 16-18 vjetë, që ka qenë. Dhe, në arestimin që ka për policia greke, e cila ka patur informacion, dhe është marrë direkt shërbimi antiterrorit i Greqisë. Sepse, në bazë një aresë për e shkëpis, në me ndërhyrën Amerikane, ndryshuan mardhën e greke. Kishe ardhur në pushtet një kreministër i rinë greqi, i cili donëte të normalizonte mardhën me Shqiprin. Dhe uh, Mosga Boj ka qënë uh, ministri uh, Papandreu. Ka qenë kreministri Papandreu. Papandreu e dhe... qënë po... Papandreu. Ka qenë Karaman Lisi, më falë, ka qenë Mitsotaci, si babaji i që re po e të tajqit së sot. Po të gjatët, pas të më ardhja. Erdi Majta, erdi Pap Andreu. Dhe aji ka, ka dashur në... Se ka gjenë simitis. Po, simitis e dhe më mbrapa. E dhe më mbrapa. E të Majtës, po. Dhe uh, autoritetet greke kanë patur djeni që struktura që kishin lidhje me policinë greke, me ushtrinë greke, me shërbimi sekret grek, me qarqet ultranacionaliste potentonin të kryonin një problematikë me Shqipërisë e Greqis. Dhe prandaj, edhe lajmi në Greqisë është paracitur me titullin kapën 7 provokatorët nuk u fi. Sepse, komando, e njërë me emrin Piro i Pirojpar, pjesë e asaj që një organizata ma vijos e fronti për qërënim në Evropirit, në të ishin 200 shqiptar, pra 200 shqiptar në fakt, aty ishin 2... Uh, qytetarë grek dhe shtetas grek, ish pjestarë policisë greke, dhe pes shtetas shqiptarë, por me kombësi greke, se si kështë marë koma përshaportat, pra në të ko, pra fërësim herë në të pesën, dhe uh, ndryshën nga surmi i 10 prilit, në në të që ishin me shotgun dhe me armë gjau, po fyshek për derra të egrë kishin, pra ndaj të gjithi kanë, me ato plagët me më ragjit më mdhaja, sepse fysheket për për derrat e egrë julli, kanë uh, vinë në formë spirale dhe uh, uh, i gjaj një turbine. E kede në, në, në uh, ekspertizë që ka bërë uh, miksia ligjore. Pra. Dhe thotë që prejda që ka shaktuar vdekin e tyre. Pra, uh, në shqofë se rrasin e parë, ata kishin armë shotgun, duke që ata nuk kishin në i në imbështetjet të madhe në të konë, në rastin e dytë, po e sulmoni repartin tonë me armën që e kishin rëmbyrë për shqiptare. Beleri është kapur në rrethorës 2.30 të mëngjezi, duke gdhirë data 19 mars 2019. E lidu kjo me peshkëpin të ati? Kjo është me longon, rëparti me po. rëpartin të du të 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 është marrë në nëhetim që atë ditë nga një grupë special që ka ardhur nga Athena me avion të posatëshëm. është njësë avioni nga raporti Elefteros Venizelos në Athin, dhe ka zbritu në aeroportin e, e Janinës, sepse duaj urgjente, ishe urgjente qështja. Shqipëria nuk din të e gjë. Mbrëm në përfajtësusit e belerë më nëzori në raport të shiru të shërbimit informatisë të ushtrisë, ton, se ne përna jemi copë-copë, sepse kemi atë lojë raportesh, që aji nuk din të asni për qinë qëfarë të thoshtë e pala greke. Dhe, për këtë gjë, beleri ka qëndruar 4 muaj në burë në Janin, dhe 8 muaj të tjerë në burë në Athin. Pra ka qënd mbas një viti, për shkak të ndërhyrjes së madhe që është bërë atje për procesin. Për shkak se këta kanë marrë ë uh, në uh, sistem uh, janë quajtur patriotë, të cilët kanë shkuar të mbrojnë të drejtat e shqiptarëve, që i shkelte qeveria shqiptare është liruar. Esa liberisht. Por në fakt mesazhi është është dënuar të të një vit. Një vit. Ka bërë një vit burg, ë, uh, para mbajtë pal. Vet Beleri në dëshminë e vet thotë se shumë interesante ky Në dëshminë vet që e ka dhënë në pranitë avokatit vet thotë, Po, kam qenë aty, thot, po kam qenë për ekskursion. Pra, në orën 2 e gjysëm të natës, në ko komando që e hyrë në brëndësi teritorit shqiptar, hyrë në komandë, la makina dhëtë, hyrë në brëndësi teritorit, ju afron 300 metrë e repartit longës, kanë hasur në dy gjatarë rrugës, gjatarët ishin për esapë vetë, gjatarët kanë hapur zjarë, dhe është njëftuar edhe reparti jonë, është vënë alarm, dhe nërkohë ata kanë kujtuar si ka zburuar ushtreja jonë dhe janë trajequrë i kanë kapë autoritetet greke për këtë gjështë dënuar me një vitë burg. Në basë kësaj, është kapur në aeroportin e lefteres Venizelos të Athinës duke përdoru një pashaport shqiptarët falsifikuar. Pra, se po përdoru të pashaport shqiptarët falsifikuar? Dhe, sa të thonë gjithë konë që jemi grek. Si këmë marë pra letra akoma, ishë në skushi në Greqi. Për këtë gjë, është paracitë në gjykat dhe i është dhënë një sepse e kanë qua të kundravajtit. Ky është i rasti i dytë. Rasti i tretë është në vitin 2003, kur Bejleri me zotin Kokaveshi dënohen sepse këta kanë lidhje me njëri tjetrin ngjarje, por shikosh janë dy të emra, është Bejleri me Kokaveshi. Dënohet për ë dhunim të e, dhe cënim të simboleve kombëtare shqiptare. është dënuar me 3 vjet burr nga gjykata shkallës së parë Vlorë, për flamurit, nga gjykata e apelit Vlorë, nga gjykata e lartë rubligës së Shqipërisë. Uh, vendimi ka shkuar deri në Strasburg dhe gjukata e Strasburgut e ka lënë në fuqi vendimin e gjukatës së Vlorës. Dhe Bileri, përfundimisht, a i dënim i meti. Tani, qëfa ka ndodhë? Gjatë saj kohë e Bileri nuk ka bërë asin ditë burë. Êshtë arratisë nga Shqipëria, është arratisë nga Shqipëria, diri sa vendimi është parashkruar. Dhe a është shë në Shqipëri në fundin e vitit... Parashkrim nuk dhe thotë që si nuk është dënuar. Pa, pa tjetër. Pra, a i ishmangur dënimin. Por gjatë kohës që a i ka qënë, në arrati, në pushtet vjenë sërishë Sali Berisha, dhe kërëminisë sërishë Sali Berisha. Dhe po në atë kohë, unë do të nëzirë ty... Pas 2005 për fletë. Po, pikërishë, një raport sekret, është një kopje, thot, afati fati i rojtjes, këj kë raport më bandatën 5 shkurt i viti 2007, ishë një lokale të 2007-ës. Në himar, konkuronte Vasil Bolano, që mështeste, omonja dhe t'je mbani më qatë. Dhe në këtë raport sekret, të cilin e ka firmosu në fund, i shefi shërbimi sekret Bari Shakiri, i cili që edhe këshiltari i Zotit Mbretë president, që kandidat për deputet, i opozitës gjithet e fundit, se janë këta njërës që kanë zirë Bejlerin. Dhe kjo është që dhja, që Bejleri u këthu e u mështet pikrish nga njerëzit që dikur kanë punuar, kanë hetuar, ata na e kanë thënë se kush është Beleri. Dhe e kanë dënuar. Dhe ky raport sekret i shkon ministrit tonë të jashtëm të kohës, Zotit Besnik Mustafaj. Dhe në, në këtë raport thuhet nga informacionet tona për prake, rezulton se ekziston mundësia e incidenteve për trazira uh, ditën e zgjedhjeve vendore në Himar. Po njoftohet pra shërbimi jashëm, i informimit të jashtëm që ai të vërë në lvizje kanale diplomatike. Kjartë. Dhe thotë kemi uh, të dhëna që të mësa zjazith dhe thot, në fund të muajt janar, në një takim të organizuar në Athin, Angelo Kokaveshi. Angelo Kokaveshi, ta janë dhe në 94, katërën, ta janë dhe në 95, ta janë dhe në zidhët e fundit. Angelo Kokaveshi, thot, dhe Fredi Biliri, persona të dënuar, si shtë të dytë dë dënuar për për djegjën e flamurit. Kështë dokumenti sekret, raport sekret, kaluar ministit jashëm, zotit dësingur sa fajt. Dhe i thot, këta persona të dënuar dhe të shpallur në kërkim, jo thjesht kanë bërë thirje dhe për incidentin e Republikë Shqipëris, dhe kanë shprehur rrëtje nacionale. Por thot, kanë organizuar gjithë se kohë, edhe marin e masave për të financuar. Unë kam qënë vetë një marë dhe, dhe bajë në një krye i mbaj mandat o buzët, ati të kryë që erdhë nga Athina e zonin Beleris. Për të euh, siel nga Greqia, në dretim të Shqipëris, 12 autobusë. Beleri fitoi te ishte vota Cjert. në ato buzë të ardhur që andi. Po këtë punë ka kjo është raport i 2007-s. Qartë. Ky raport. Tjetra, dënimi që u dha në 2003-shin ai nuk bëri as i ditë burg, qëndroi në arati, sepse kur thuhet që pse nuk lirohet Beleri dhe duke bërë duke e krahasuar me personazhet e tjerë, problemi është që ky është njëri që i shmangur drejtësisë. Dhe unë habitem si... Dhe e në parashkrim të vebrës të... O, juli, deputeti i... Nëse kujton, deputeti i Partisë Demokratike, Dëshamir Tahiri, e humi mandatin për një kundravajtje penale në Italië. I këshin vën, i këshin marë patentën dhe i këshin vën gjobë. Kjerës, jam i kjerës. Për të humi mandatin. Nërko, ne kemi lejuar, kur them ne shteti shqiptarë, këqëzëja, kreministri, që dilë dh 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 dhe i thoshtë e është një gjë, që e personalisht, që ishte nderi mi matë që po i bënda i në atë momentës. Fredi Bejlerit, se Fredi Bejlerit s'kishtë nevoj ta asumëve personalisht. Bejleri ka kandiduar në 2015 në një lidhë, sa po ka ardhën e shkëtyr nga rëtia. Nuk e ka penguar Shqipëria, i humbi zjedhet. Ma di maj mëndë që nuk ka votuar vetë, se tham ka humur pasaporta. Fakë s'kishtë ta mërë dhe pasaporta, se që qenë kërkim. Te, oh, te se i kemi të limituarë, 25 minuta jemi bashkë, oh. tani, uh, te peshkëpia, një sekundë, Beliri pretendon që nuk ka qenë prezident në masakën e përshkëpis. Dhe mua këtu aty ku e ullur ti, ma, ma ka dekleruar këtë gjë, e kam pytu në emision dhe i kam të reguar një fotografit botuar nga gazeta e njohur ur greke Stos. Një, një, me një fotografi me terrorist të maskuar, se dhe që i kryen sulmin publikuar Stos, që tashë, që ofse e ka regje e paracet, fotografi që një paraqet, e paracet, më një të regova Belerit atë, dhe i tha që a i tha që nuk jam unë të këta të tre. Tani, a ka prova që implikojnë Belerin në këtë njëjarje? Jo, jo, nuk... Nuk ka lidhje fare. Nuk është e fundit. Lajmik nuk ka kërështë lidhje, është një fotografie ka zërë stos. Uh, Mere në redaktorës me këtë punës, që e kuptojnë më mirë, se që është ajo, është një fotografie stosit, nga zërë stos, me tre njës të maskuar, me maska. Që ose kinim toni këtu dhe uh, nuk ka si problem, dhe uh, se s'kemi uh, që e i bëjmë. Shiko, paras... atërë me peshkëpin, kë njëri është i lidhur? Para se edhe një fjalli para se them për peshkëpin. Kam tu një raport të zyrës qëndrore të Interpolit, e cila thot se shteta si Fredi Beleri, është rasi kërë shkapër me Jorgo Anastasulli, së është polici grek edhe i forcave speciali që u kapër në, në hanin e Delvinacit në basë në gjarës të Longos. Thot, zoti uh, Dionisis Beleris, për dhe i ka nëshu dhe ima ato, ka i shpejt, ka qeni arrestuar, thot, me dy shtetas grek, e thot, uh, e thot Interpoli, A. për posidimin e gjash armëve të gjata, pra ka është një dhe dy pistoletave. Ky shtetas, thot, ka qeni arrestuar dhe në aeroportin të të Athinës për posedim të paliqin të impasaportet falsifikuar shqiptare. Pra, këta e thot Interpoli, Pra nuk e thot gazeta greke, që tani uh, shqiptarët që greqisht folës të Shqipëris, dalin dhe thonë që gazeta më të mdhaja greke gënjejnë. Ndërko, kur u vinë në interes, dalin dhe thonë, po, ka të drejt, ta neja, kur të dzirë e më një rena gjokës, thonë, ja, ta neja e valvisin atë. Kur të po ta neja në dzirë, to e se ne nga kemi marve, se ne se njifnim. Por ka një gjyli. Regjia tem... të përpikjet gazetës no. të osë me tre personaje të maskuar që kanë qenë në masakrën E, peshkipis. redaktorët më të thonë që e kanë njësur të të masakra e peshkëpishë. Gjithë si si rëndin që të shfridzojmë kohën dhe, dhe, dhe shataj gjejës. Sigurisht. Nëse gjejë. Pra, uh, vim të rrasën konkret, cila është lidhja e beljerit dhe a ka, ka lidhja e beljerit me masakrën e dhjetë për idhjit njëminë 1994 me, uh, uh, një me peshkëpim. Dhe unë për them që jo vetëm që ka lidhje, po këtë lidhje nuk e kanë gjetur autoritetet shqiptare të cilat unë të tregova pa pikë turpi në prakë të tretë vetorit në gjarjes, e kanë shpalu në gjarjen, e, e kanë kan varrosur përfundimisht fundimisht jetimin për në gjarjen e masakrës të peshkëpis. Kjo është fotoa që kanë zirë policia, pra që janë marrë nga policia, e është një foto tjetër ku është beliri. Nuk ka lidhje kjo... Gjithës si. Foto uh, nuk ka lidhje... Gjithës e si. Shiko, po të mere Më se, gje, he, se si... Ma habit shumë kjo gje, e? Se si ka nuk... preu flokët... Po se është kjo video këtu? Një Se si ka preu flokët Bejleri, kjo është video që kam të gjëru në të emisionit Gjunglë, në Palinë. E kam të gjëru... Iqe për... këtë, për... lergoj këtë foto dhe Tani... Uh... të zbres një nga redaktorët, të gjithë dhe ti thotë se cila është kjo foto. E kemi përdoru këtu në emision dhe e kam përdoru në ku ka qenë Bejleri në studio me mua dhe unë e kam pyetur. Uh, për... Kjo është se gjeni këtë zb... futur reklam dhe të zbres unë, ta bëj gati. Po nuk ka në i në nëndësi sot aja foto. Po jo më ka në... është ka një arsu e tjetër se... Nuk ka në i një... nëndësi sot aja Shiko. Jo, nuk ka një rëndësi më po. Yuli. Ka një rëndësi për muha për... Yli, po flasim për një gjarë që ka ndodhë para 30 vitësh. Nuk ka pasur kamera Tani, dhe dronë dhe satelitë si sot. Tani. Këta fotografonit. Pra, Beleri po ju thoni kë implikohet me këtë një gjarë. Tani, pse Beleri implikohet me këtë një gjarë? Pse? Pse? Sepse autoritetet greke, basi kanë bërë operacionin në datën 19 marë vitit 1995, kanë ndalë dhe kanë, public... kanë deklaruar publikisht grupi prej 7 personash që kemi kapur në vëndin e qajtur Hani dhe Dvinagjit e rezulton që është i njëti grup i përfshirë në masakrën e peshkëpis. Dhe cili shë argumenti i tyre? sepse janë të, të përfshirë, sepse armët që u kapën këti grupi, janë armët e grabiturën në repartin e peshkëpisë në një e 10 prilit të vitit 1994. Dhe 8 armët e tira, se 15 u morën peshkëpi, u morën tre pistoleta Tokarev, edhe 15 Kalashnikov të anët prodhimi vitit, mbaj mëj mëndë dhe vitin e prodhimit. Kanë qenë të vitit 66 dhe të vitit mëzgaboj 54. Se duhet këtë disa nga ta ishin Kalashnikov rusë prodhimit rus. Dhe autoritetet greke në atë ko kanë deklaruar publikisht ka dalë ministri i brëndshëm ë uh, Papa Themelis, i cili ka thënë grupi që kemi kapur mbrëm është grupi i përfshirë edhe në ngjarjen e masakrës së shkëpisë. Kjo është ti Po, unë e kam përdo Belerin direkt, Nuk, nuk... Me zi e gjithë, do gjithë në gjithë madhe Nuk duke të qartë kjo. Nuk duke të pajështë, me ka ishtë ashtu shmarë... Ajë foto tjetër, ajë, nuk të merë me fotot, se fotot janë njeri krimë baluket majtë asë njerë. Kërë kërështë, nga këta i tështë... ka fshevur, kërë e ka ndëshua emrin ka qërë, mos me ndoj që do ngellet e kjo gjë. Dhe në... në masës e njëjarje, kërë ministri grek, që në mëngjes ka kërkuar në takim të posatëshëm, ministrin e brëndshëm papa themelisë, Ministrin Papuljas, Ministrin Venizelos dhe Ministrin Livanis. Dhe u ka kërkuar atyre të ambaj në Koren të të gjithë informacione që të dalin për jetimet. Beleri e ka mohuar atë të tani, eh, që po, i tregova unë. Po, po, po. Beleri po, e mohoj, tha po, nuk jam të, po, jo, ta i po, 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 unë atë. Dhe tha me në kjeci shumë madhe këtu të unë. Te ka jo foto e parë. partë. Po, po, po. Pra, këtë i gjë... Që, pra, ju thoni që cili mi, ministrë ka pohuar që ka qena? Ministri papa themelis, ministri brëndshmë. I brëndshmë. I ka njoftuar në atë ko, se, sepse Greqia, Greqia uh, u trondit nga ju në qarje. Qeveria Greke, sa për shërën për shtetë, u, u trondit nga ju në qarje. Uh, për fatë maf, uh, në atë konë kam siguruar uh, gazetat vëndase, të cilat dhanë deklaratat e, se të thashtë, në atë konë nuk isha asë internet, pa që shim sot, nuk ishim as rrithë sociale, nuk ishte as uh, dronë dhe as kamra, si, si që ka sot. Se pra i përfitohet një këtë që. Tani, Hetimet për njërën kanë vazhduar dhe kanë rezultuar. Katë, pës ditë më mbrapa, masishtë arrestuar Fredi Belleri, antiterrori anti grek, shërbimi antiterrori grek, ka shkuar dhe ka kontroluar në banesat ku rrinin këta në afin. Dhe në banesën e mjekut Andrea Kokaveshi nga Himara, shikoj e mra, aty silët, janë gjetur, a, janë gjetur, katë, tëtë të kalashnikov të tjerë, Kalashnikov të tjerë, Të cilët i kishin numrat e seris, dhe këta e thot pala greke vetë, i kishin numrat e seris identik me numrat e seris që ishin grabitur, dhe shumë shum interesant e këtë gjerë, ju dhe duhet thën, me, me të thënë, në përshkëpi, me këta të përshkëpis, pra ishin identik atere, janë gjetur, thot, pistoletat, tre cop, tokarev, numri seris, dhe viti prodhimit 52, e para, Dy të tjera të janë viti prodhimi 25, që si janë armë se vetëm në shqiptare më të armë të luftës të botërore. Ndërkohë thot, janë kapur automatikët me numrat e serisë, dhe jep vitin e prodhimi, 15 automatikë. Viti prodhimit, 1166, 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 6.6 gjashta dhe tëthë e ishte prodhim kines, si shte i joni, 8.4 ishte prodhim i fabrikave tonë. Të, të të mjekësit, mjekësit dhe të gramësht. Të Elbasanit dhe të gramësht. Tani, këto automatik, men, ato, zdo automatik ka pato një numër serial dhe vetë. Ky automatik, me këtë numër serial, i e kapur në makinë në ku ishte Fredi Belleri. Tani, Fredi Belleri, në dëshmin e vetë, mm -hmm. të, të, të konkludojmë të kjo, a, që t'jemi korektu dhe me të, dhe mos ke dyshime dhe zoti Beleri se po i bën në në i padrejtësi, në dëshminë vet, ka thon fare qartë, thot po, un kam qen thot duke u dhe jam kapur thot nga policia greke në një post blok të rastësishëm. Por thot ja ku e kemi këtu kam qen thot për ekskursion së bashku me Shtetasit Jorgo Anastasuli, ish pjestari forësat speciale greke, ta kanë qëndë vishë më në informa gre ushtërës greke. Ushtes ushtes të, greke. Ja? dhe me shtetasin asin marja ku tulla ishin për eskursion. Dhe në makinë, thot, nuk e dhja që ishin gjesh kalash një kohë. Por këto, thot, ne i gjetëm rrugës dhe do t'i dorëzonin policinë e aninës, në dyje gjusë në atës. Sa rronë orarin kërë është ka. Edhe një pytje ka mund të thajë, që duaj një përgjie fajtë të shkurtër për këtë problem, a ka mundësis që sot spak të rihap, spak që i kanë rëmbyllur e timet, të rihapë e për masakën e peshkëpis dhe personat e përshqirën e të njëjarje? Spak u i ka bërë nderin më të mafë për edhe dhe atyre që janë përfshirë masakën në përshkëpis. Ne sot kemi dy dëshmorë të dhejë dhe tre persona atyre që janë plagosur aty, njëri është shmarë peng, ka marë, e ka marë peng në teritorë greka të. Jemë jam okej, okay, po spak e apë do të më këtë qëshë? Spaku, kjo është vendimi, e ku e ke, e të vendimi 79, i, i datës i, 6 djetorë, 2021, i shkallës par, i firmosur, po nga gjyshtari që ankojnë tani të anikët atë belerit, që e dëndojnë me 2 vjet Ky gjyqtari e ka marrë atë të qështën e përshkëpis me gjithë dëshmortat të dhe e, e me gjithë flamurin dhe i ka thënë miru pafshim dhe jepi një për para. për të rujapë për të Nuk, edhe me vendimin e gjukatës apelit, që është i 7 prillit vitit dhe. E se mbëllur? Se i ka dhënë shumë shpejt, të dyja vendimet, më për ka përshuar prokurit gjurë edhe kur ka ndodhur një gjarë e jullinë në 94, jetimi ka nisë në datën dhjetës, Po atë di ku Berisha ka firmosur, e kam këtu atë, ku ka firmosur Berisha këtë dekretin, dhe thot, okay. ta janë dëshmorta, i shpalë dëshmorta dhe, dhe në shtatë korrik, pra, vetëm tre muaj e gjusëm më mbrapa, është pushuar jetimi në kulmine në gjarjes, eh. ne kemi pushuar jetimin. Dhe kjo i histori me këtë njën, me zhvarrimet në Kosinë, Ne provuam që nuk po futë ishin e ishtrat dëshmorës grek, ishin e ishtrat e pleqve dhe plakave të kosinës, Po nuk dënuan njëri. I ke ma kjo, dhe me thënë, mundësjeri apjes nuk është. Kjo është varrosur përfundimisht. Eshtë varrosur përfundimisht. Pra, familjet e Fatmir Shehut dhe Arsen Gjinit nuk do të amësojnë kur kush, ligjërishtës, ata e di se kush i ka vra, po nuk do të amësojnë kur se kush kush i ka ekzekutuar atentatë tyre në mbrojtjet të adeut të Republikë Shqipërisë. Fare shkurt, ne do të jemi se engëm kohën me këtë atentatë nda i në Dubai. Ja, po më dhe moni jemi në regullë, shumë okej. Po, ishte okay. po, një njarje që... Atër është pa... një njarje... Shumë zhormë. Javën e kaluar u publikuan të salajme në rritet sociale se ka patru një atentat në Dubai, ku pretendo të shplegosë rënd një personash shumë në sishu nga bota e krimi në Shqipëri, që lidhën me njarjet që lidhën me Ervis Martinajnë. Qëfar ka ndodhë për cilë personash e betë fjallë? Ka patru një pes ditë rejsh një atjavës galuar, një intensitet ma dhjetë dhe, dhe punojnës të policisë shtetit, Unë kam pyetur që ora çka ka ndodhur, se kemi një informacion që s'po verifikojmë dot. Fillimisht u tha që është goditur një uh, biznesmen që është plagosur. Pastaj më mbrapa u aludua që një personazh shumë e, i rëndësishëm thoi i bosh. Është vrarë. Ë fillimisht është i plagosur dhe është në gjendje komë në spital dhe të nesër u dha lajmi që është vrarë. Në fakt, unë me personin kam folur direkt. Kamon ka qenë në Shqipëri. Po zë. Ata kanë patur të drejtë se kanë parë në Pushe. Dubai. Jam do ta them Ata kam patu të drejt janë shqitësua në Dubai, se nuk e kam parë në Dubaj, ku dela i Por të, aji ali, eshte në a i personi, Qipri. pra baj e fjalë për indrit dokle, me shqipyte, indrit dokle nuk është sot i dënuar, nuk është sot në kërkim, ma di i kam baruar dhe dënimi me kusht. Êshtë një qytetar i lirë. Êshtë të një punë në durë. Në Shqipëri, në momentin që kam unguar, është këtyre në Shqipëri, dhe mesat di unë ka patur një gëzim familial, duke feston të e babajtë, dhe ka qënë i në Shqipëri. Gjitha jo që hapë, ati nuk ishte. Gjitha jo, po, sepse e bëndet besush me fakti se duko lidhe me Ervis Martina e me këta tjezu, dhe kuj nuk ishte, nuk dilte të vëndi, ku dilte zakonisht në Dubai, e bërit besush me këtë gjë. Por në fakt, kuj ndodhe në Shqipëri të nesërme, u tha një lajmë tjetër që është bërat në tatë një personi tjetër. Një mirë, që edhe shiku si tanë, se ne vazhdimisht ju referojemi personajëve që janë një Shqipëris. Në Dubai, është shumë e vështirë të bësh vepra kriminale, sepse të prej direkt dënimi me vdekë. O është folur për një marveshje ekstradimi i të ulojnë uh, balës? Po sem të parë, pra, të kryesh krim në Dubai është futja vetës. Do më thënë të vr vri vetën, merë dënim të uh, rëndë. Ke dënim kapital, ndrysh a i vënd, nuk do ishte këthyre në atë që është. Dhe ashë më tepër të sulmorë, si që tha, disa persona me thika, plagosën, okay. nërko, kërë thashë që të tari ka ardhë në Shqipëri, edhe unë se dhia, se a kjo u bëse bep, që a i nuk ishte dëndim atë, i kishte hequr uh, shërbimin e provës, e kishte mbyllë me shërbimin Tjers. e provës, ishte i qytetari lirë. Pasaj, pjesa vetë, historia për para, e di vetë, e kam vetë në shpinë. Balla thotë që një më ekstradimi me Shqipëris, Ministri Balla, me Shqipërisë dhe Emiratet Bashkuara. Sa mund si ka që Shqipëria të ekstradzojt, pa ekstradushmin nga Dubai? Eshtë kjo, po? Unë kam djurë që sështë kjo. Termit pa ekstradushmit ke përësysh e morën gjithë bosët e ka përëmë bjëmë. Që zonin të ekstradushin në, në Amerikë. Në Amerikë. Tani, nga Emiratet e Bashkuara, deri tani shë ekstraduar vetëm një shtetas, një nga bosët e mafis italianet, Kamorës, e njofur me e, emrin në shkurtuar Raffaello. Dhe Raffaello bëri marveshime me antimafin italiane, do të dorëzon të e, pikturat e grabiturat të Van Goghut, i disa vlerë në atyre, me kushtin që të mos mërë të dënimi maksimal një Italia. Nuk ka patur e ekstra tjetër, nuk bëndot as një shtetë. Dhe është e përmundur. Nga Mirat e Bashkuar. Se Ministri Unitë të dhe. Një shtetë as shqiptar që e kësardua në fundin e djetorit, Frant Qopja, nuk u kap në Miratin e Dubajt, u kap në i Mirat në kufime Omanin, pra nda ju ekstradua, dhe u morë për logaritë Belgjikës. Pra, derit sot që ne flasim, nga Emirati Dubajt nuk e kësardua pavarësisht se çfarë ka bërë vendet e tjera, nëse ai nuk bën ë një krim në Emiratet e Bashkuara. Pra, deri sot un kam dëgjuar ministrin e drejtësisë zotin Manja, kam dëgjuar zotin Balla, nëse do ta bëjnë kjo do të jetë një merite jashtëzakonshme tyre, nëse do të i ja arrijnë. Por ata që kanë shkuar çoftë një herë vetëm në Dubai e din shumë mirë që aty shqiptarët janë një pikë ujë në oqean, duke pasur parasysh që ajhtish një rezervuar tashmë si një rezervat ose një parajs penale dhe fiskale për trafikantët dhe për kriminerit më të mëdhejnë të botës. Ok. Në fakt, unë mund të... Ka, ka dhe një... Uh, ka për vlur, po një arsenal i armësh, për në vlor, po ne nuk do kemi ko, do shë atit në janë mund të diskutojmë për këtë problem. E pa e tjetër e gjenë, që fëse ne kemi si pamje thjesht dhe ne këtu, uh, ja, ke një arsenal po, të matë armësh që është kapër. Atër, Julit, vetëm do t'i bërë një komend në, në falin, se shumë e rëndësishme. Shikoj të gjitha armatimet që janë aty. Kjo në Vlorë është prapë? Kjo është në Babis, në fshatin Babis. Babis, dhe me thëmë tëra... Dora... Shikoj, a... shikoj armët. Keme silenciator, ke sniper, ke sniper. Janë të gjithë, se? Sniper, me, po janë të gjitha me, me valigje. Janë, është armatim i ri. është armatim modern është armatim që nuk është blerë në Shqipëri, ka ardhë nga jashtë Shqipëris. Shikoni mjetet e ndërlidhjes që kanë të komunikimit. Shikoni të gjitha uh, uh, bazën logistike që është kapur aty. To që ne i quajmë bashkëzimisht uh, baza operacionale që krimi organizuar i përdorë për të bërë atentatet e bujshme, kjo është një nga rase dhe pa, pa diskutim është një sukses sot i policisë, shikoni aty ka dhe targa amerikanë. Pra, imagino një polic të ndaloj në rrugë, një patrullë e zakonshme. Pra, e, e, cilësia e këti armatimi që është ka për sotë, sasia, të është armatimi shumë i madhë, dhe sofistikimi, dëshmojnë një konsishtë, sepse është baza e tretë që ka për në vlorë brëndaj në kohë të shkutur. Okay. Regojnë në qëfar nivelli është krimi organizuar aty, dhe sa kujdes duhet bërë për të përbalur me këtë nivell të krimit të organizuar. Afrojët pjesë atjetër, me cilës do të jemi në pjesën e dytë, o gjatë farendërë shumë për të, për të gjithë, Isha Allah dhe i dhanë, të hanë, s'ka në një... A dhe nuk e dim sepse pëse këtu përgjësit gjëa tila ndodhin në... Ndodhin që... Ndajme bashkë publicitet dhe rekve me kve, njërë të pjesë e dytë.